Çfarë do të ndodh me Shqipërinë? Goditja që po vjen do të jetë drastike. Vjen paralajmërimi bombi Spartak Ngjelës. Avokati Spartak Ngjela ka komentuar situatën politike në vend. Ai ka paralajmëruar se tani do të shihen efektet e vërteta të reformës në drejtësi. Ja dhe analiza Ngjelës. Të gjithë shqiptarët sot janë në tensionin e pyetjes se çfarë do të ndodh me Shqipërinë. A është e vendosur politika amerikane tek reforma në drejtësi, ashtu sikur se analizua më lartë. Në të dy paragrafët e parë, vetëm reforma në drejtësi është zgjidhje parësore për të ardhmen e Shqipërisë. Këtë reformë, e cila ka filluar dhe është drejt finalizimit për të nisur si akt, e ka strukturuar politika amerikane dhe ajo e Bashkimit Evropian. Në pjesën e parë e theksuam se asnjë rrugë tjetër nuk mund të ishte e suksesshme në luftë kundër korrupsionit të lartë shqiptar me përjashtim të reformës në drejtësi, e cila është strukturuar e gjitha ndërkombëtarisht nga politika amerikane dhe politika gjermane. Deri tani reforma ka eliminuar nga detyra një numër të madh gjyqtarësh dhe prokurorësh të korruptuar, por ka trembur dhe të gjithë klasën e korruptuar politike. Politikanët e korruptuar në të dy krahët e politikës kuptohet se kanë humbur ekuilibrin dhe po flasin në tym. E gjitha kjo vjen si pasojë e vendosmërisë amerikane për ta pasur reformën në drejtësi si armën kryesore në të gjithë ecurinë e mëtejme të politikës së saj në Ballkanin Perëndimor. Shqiptarët mbijetuan shekujve të tërbimit ruso-serbo-grek, të pushtimit të territoreve dhe të genocidit kundër tyre. Tani ata, po, e kanë luftën me hordhitë e brendshme korruptive, te të cilat kërkon të mbështetet politika ruse kundër forcimit të armërisë së re, që është në fakt e gjithë bota shqiptare në Ballkanin Perëndimor. Një botë shqiptare tani e përbërë nga dy shtete shqiptare në këtë zonë, Shqipëria dhe Kosova, është futur në reformën e brendshme antikorrupsion. Por kjo luftë qendrën e vete ka sot në Tiranë. Politika amerikane ka të qartë që vetëm një shtet shqiptar pa korrupsion përbën mbështetjen kryesore të unifikimit të botës shqiptare në Ballkanin Perëndimor. Por pikërisht këtu është hedhur në reaksion politika ruse në ndihmë të korrupsionit të lartë në Tiranë. Korrupsioni shqiptar në Tiranë ka bllokuar gjithçka, jo vetëm si zhvillim ekonomik, por dhe si kulturë shqiptare, sepse me qëllim dhe me ndërhyrje të jashtme 30 vjeçare ka goditur arsimin sistematik në cilësinë e tij dhe kërkon të godas kulturën shqiptare. Gjithashtu deri tani nuk ja ka arritur plotësisht, por dëmi i madh rezulton. Aplikimi i suksesshëm i reformës në drejtësinë e Tiranë, domosdoshmërisht, shumë shpejt do të kalojë po një lloj dhe në eliminimin e korrupsionit të lartë në Prishtinë. Ndërkohë kuptohet se politika amerikane kërkon të krijojë një ur antikorrupsion Tiranë-Prishtinë, ur kjo e cila në fakt është traditë amerikane transferimi të reformave demokratike nga një vend në tjetrin. Kapitulli korrupsionit të lartë shtetëror në Tiranë dhe në Prishtinë do të sjellë menjëherë klimën e kalimit të procesit të zhvillimit shqiptar në të gjithë Ballkanin Perëndimor. Keni për ta parë. Dhe më në fund, kjo është arsyeja kryesore që kuptohet se vetë politika amerikane, por edhe politika gjermane, do ta kryej deri në fund reformën në drejtësi në Tiranë, e cila tash më ka nisur me shumë sukses t'i jap rezultatet e para konkrete, sepse këto ditë u mbyll i gjithë cikli ligjor i kësaj reforme. Pasi të përfundoj reforma në drejtësi, a do të shkoj deri në fund shkallëmimi i korrupsionit të lartë shtetëror shqiptar? Po, deri në fund do të shkoj, dhe me emrat e tyre të plotë. Dhe nuk kemi pse dyshoj, mjafton të shohim kushtetutën. Kontrolli i korrupsionit shtetëror i niveleve të larta ka filluar, duke i qëndruar të gjithë argumenteve që kemi dhënë në këtë punim dhe tezës kryesore të tij se pa eliminimin e korrupsionit të lartë shtetëror në Tiranë nuk mund të ketë perspektivë të botës shqiptare në Ballkanin Perëndimor, na duhet të theksojmë se në rrugën që ka nisur i gjithë korrupsioni lartë shtetëror do të jetë nën akuzë. Kur të vi kjo situatë akuzatore në Shqipëri, do të ketë një moment historik shumë optimist, shumë herë më të madh nga ai i rrëzimit të komunistit. Do të akuzohen sjelljet e fatkeqësisë së re të Shqipërisë dhe kjo situatë do të ndihet si fest nga shqiptarët që kanë 100 vjet që po e presin drejtësinë shoqërore në Shqipëri. Është e kuptueshme se krerët e këtij korrupsioni enorm sigurisht që janë hedhur për të kërkuar ndihmë tek fytyra armiqësore antishqiptare. Në fakt, këta liderë të korruptuar janë drejtuar asaj fryme të ligë që në dy shekuj rresht i ka krijuar tragjeditë historike shqiptare. Por edhe këtu kemi një gjykim real dhe therrës që e dha flak për flak politika amerikane. Ishte zëdhënës ndihmës sekretari i Departamentit të Shtetit Palmer që para 2 muajsh theksoi drejt për së drejti se targeti rus për Shqipërinë është shumë i vështirë. Në fakt, kuptohet se politika amerikane u adrejtoi këtë gjykim therrës politik në Tiranë, të gjithë atyre që kanë kërkuar ndihmë politike apo kanë lyer duart me paran ruse, siç është për shembull një pjesë e medias shqiptare që tani është e provuar për pagesat që ka marrë nga Moska apo nga Athina.
Të gjithë këta po duken tani të trembur, sepse deri më sot, ju dukej reforma në drejtësi si të ishte një prall. Tani, diçka po ndjejnë, prandaj e kanë humbur ekuilibrin. Në fakt, duhet ta dinë mirë që goditja që po vjen do të jetë drastike. Ka një çast historik në historinë e një kombi kur të gjitha padrejtësitë mblidhen në një pikë dhe kur fillon procesi i drejtësisë për të, që të gjitha humbjet historike, ai përfiton në një proces. Kjo është historia aktuale e Shqipërisë. Pse? Sepse politika amerikane kanë interes që pasi të kthejë shqiptarëve padrejtësinë shekullore që ju janë bërë. Do të filloj me ta politikën e re në Ballkanin Perëndimor, sepse nuk ka rrugë tjetër. Ballkani ka qenë gadishulli ilirik dhe më pas hapësirë arbënore. Që ta dominosh politikisht të hapësirë, duhet të krijohet të arbërie e re. Dhe procesi ka filluar. Kosova sot është shtet i pavarur, por a do të jetë dhe Maqedonia shtet shqiptar i pavarur? Sigurisht që po, dhe atje shqiptarët përbëjnë 70% të popullsisë. Pa çka se deri tani kanë qenë të shtypur dhe rreth 400 mijë shqiptar ortodoks janë shkruar Maqedonas nga Afrika, kurse mbi 400 mijë shqiptar musliman nuk i regjistrojnë arbitrarisht në për proceset e regjistrimit të popullsisë. E pse të zgjatemi, gjithë ky proces ka vetëm një kusht, reformën në drejtësinë në Tiranë, dhe ky është një herësh kushti i zhvillimit shqiptar, por dhe kushti i politikës amerikane.